Ka nisur puna për rikonstruksionin e çatisë së shkollës 9 vjeçare Xhavit Dishnica në fshatin Dishnic të bashkisë së Korçës. Ky është një investim i drejtorisë mbështetëse të arsimit dhe çerdhes, e cila po ndërhyn në të gjitha institucionet arsimore në qytet dhe në fshatra të bashkisë së Korçës, duke bërë merremetimet e nevojshme. Sipas përgjegjësit të sektorit të mirëmbajtjes në këtë drejtori, Alfred Qiriaqi, aktualisht po bëhet ndërimi i tjegullave të gjithë çatisë së shkollës me një sipërfaqe prej 520 metër katror. Gjithashtu ka përfunduar edhe lyerja e ambienteve të brendshme dhe të jashtme të shkollës. Rikonstruksioni i çatisë së kësaj shkolle pritet të përfundoj shumë shpejt, për të qenë gati në muajin shtator me fillimin e vitit të ri shkollor. Gjithashtu, sipas Qiriaqit, ndërhyrje janë bërë edhe në kopshtin e këtij fshati. Ka përfunduar tashmë shtrimi me parket i dy klasave të këtij institucioni arsimor, me një sipërfaqe totale prej 135 metra katror. Ndërkohë, puna vijon edhe në institucionet e tjera arsimore të bashkisë së Korçës.